Antari i Këshillit të Largjyqësor Alban Toro është në hetim nga SPAK i dyshuar për falsifikim dokumentesh, pas një denoncimi nga Shoqata e Avokatëve Antikorrupsion. Më 13 korrik të këtij viti, Gjykata e Apelit kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit la në fuqi vendimin e GKK-s, e cila urdhëronte SPAK për nisje të hetimeve ndaj antarit të Këshillit të Largjyqësor. Ky vendim nuk u ankimua nga Alban Toro, duke i hapur rrugë hetimeve të SPAK, pavarësisht se është nën hetim. Toro vion të jetë pjesë e Këshillit të Largjyqësor, kreu i Shoqatës së Avokatëve Antikorrupsion, Ndue Pietra, thotë se i është drejtuar disa herë Këshillit të Largjyqësor për të shprehur në lidhje me pozicionin e Toros, ndërkohë që ai është nën hetim, por nuk ka marrë përgjigje. Në këto kushte, shoqata do t'i drejtohet gjykatës administrative. Fakte dhe prova tregojnë më së miri që jemi para një vepre penale dhe është e domosdoshme që ky lëgjëja ta shqyrtojë çështjen. Nëse do jetë i pranishëm në vazhdim në këto momente apo jo. Në këto kushte mendoj që këllëgjia, me qenë se nuk ka shprehë pra mena fatit, ne jemi detyruar të drejtohemi gjykatës administrative që ta detyrojnë këllëgjin të shprehet. Ne nuk i kemi thënë as hiqe, as lere, as një gjë, por ama të hedhet në votë dhe të bëhet një veprim administrativ në të cilën vetë organi i akuzës e ka thënë këtë gjatë interpretimit të tij në vendimin e mosfillimit. Në ditën e anë do të depozitojmë në gjykatë. Sipas Pietrës, vendimet e Toros si pjesë e Këshillit të Largjyqësor në këtë situatë janë të kontestueshme. Në gjitha vendimet e tij pastaj do të bëhen do të jenë pikpyetje për veprimet e kryera nga ana e tij ku ai nënshkruan me firmën e vet. Pra një njeri falsifikator i cili vendos transferimin e gjyqtarëve nga një gjykatë në një tjetër, pra do jenë të gjitha nul pastaj, nëse do shkojmë drejt drejtësisë së rregullt asaj që mendohet që të shkojmë. Alban Toro dyshohet se është zgjedhur si antar i Këshillit të Largjyqësor me dokumente të falsifikuara. Shoqata e Avokatëve Antikorrupsion ka siguruar dokumente që faktojnë se Alban Toro nuk plotësonte kriterin e vendosur nga KLGJ-ja që antarët duhet të kenë ushtruar profesionin e avokatit. Për të paktën 10 vite pa ndërprerje, ai ka dorëzuar në Këshillin e Largjyqësor dokumente të falsifikuara për të fshehur këtë fakt dhe është zgjedhur antar.